Ashtu si që ishe paralajmëruar nga Kryeministri Rama një javë më parë, Këshilli i Ministrave ka miratuar këtë të mërkur vendimin për indeksimin e pensioneve dhe rritjen e pagës minimale, pas mbledhjes të qeverisë Ministre Ekonomisë dhe Financave Delina Ibrahimaj, bëri të ditura vendimet. Me këtë indeksim të dytë, ne e çojmë rritjen e pensioneve për vitin 2022 në nivelin 9.5%, të cilët nga pensione që do të marren në muajin tetor, pra ky vendim hyn në efekt që me pensionin në muajin shtator, do të kenë një rritje të pensioneve të tyre. Në vendimin e sotëm, paga minimale do të hyjë në fuqi në nivelin 34.000 lekë. Pra në total kemi rreth 900.000 qytetarë shqiptar që përfitojnë nga rritja e pensioneve dhe rritja e pagës minimale nga dy vendimet që sot u morën në mbledhjen e Këshillit të Ministrave. E pyetur nga gazetarët për periudhën e funksionimit të bordit të transparencës dhe ati ushqimor, Ibrahimaj tha se këto struktura do të funksionojnë përsa ko ka rritje të çmimeve në bursa. Ne do të vazhdojmë të mbajmë bordet, qoftë të çmimeve të karburanteve, qoftë të çmimeve të disa artikujve kryesor të shportës, përsa kohë që do vazhdojmë të jemi të ndikuar nga rritje eksponenciale e çmimeve ndërkombëtare në bursat ndërkombëtare të karburanteve dhe ato të ushqimeve, me qëllim garantimin që qytetarët shqiptar të paguajnë çmimin më të ulët të mundshëm. Ministra e Ekonomisë dhe Financave shtoi se qeveria ka bërë transparente të gjitha vendimet me qëllim shkurtimin e shpenzimeve buxhetore.